çfarë po ndodh? Na kanë sulmuar. Por ne do të na mbroj kupa qellore Alfeas. Jepini vajza, le ta shpërthejm fluskën e tyre. Si ka mundësi? Kupa qellore mund të çaktivizohet vetëm nga brenda. Na duhet ndihmë. Njoftoni specialistët dhe paladinin. Ju thoni të nxitojnë. Vajza, shpejt futuni brenda të gjitha. Nxitoni. Është koha të luajmë Winxa. Winxat magjike, Bloomix. Bloom, zana e flakës së dragojit. Njosa, zana e muzikës. Flora, zana e natyrës. Aisha, zana e valve. Stella, zana e diellit vezullues. Daphne, nimfa e Sirenix. Orbita e dragojit të kuq. Ju na kërkoni, ne ju përgjigjemi. Faleminderit, Sky. Si jemi më vonë brenda? Prisni pak, unë e di se ta vendos këtë në punë. U shkatrua. E, ani vajza, ti futemi punës.